Ishëm në takimin e radhës të fazës finale të përmbylljes së këtij procesi jashtëzakonisht të vështirë, por interesi dy vendeve dhe i popujve tanë është të arrijet marrëveshja paqësore që definitivisht Kosovën dhe Serbinë ju krijon hapësiren dhe mundësinë e perspektives evropiane e Kosovës, progresin dhe perspektiven globale. Mbetet të shihet në të ardhmen se si do të lëvizin gjërat, por mund të thëmë përsëri se është një sfid jo e letë me gjithë këtë aparatur të Serbisë të ballafaqohemi këtu dhe në hapësirat tjera. Për këtë arsye, mendoj se është me interes se gjithë skena politike kosovare të merë guximin, energjin, vendosmërinë që të vinë këtu, ballafaqohemi gjithë dhe që të shënojmë progres në mënyrë që tjetë një proces i një marveshje gjithë përfshirëse. Rekao sam, Srbija je uvek spremna za dialog, ali pre toga neko mora da se ponaša odgovorno i ozbiljno. Neko mora da se ponaša odgovorno i ozbiljno, da provodi u delo svoje obaveze, da ne preti Srbima slanjem vojske. Neko mora da se ponaša odgovorno i ozbiljno, da ne uvodi nove tarife suprotno CEFTA sporazumu. Jer ako ste u stanju da rušite sporazume i ne samo protiv Srbije i prema Srbiji, već i prema Bosni i Hercegovini, od pre 10 godina koje ste potpisali, a šta ste onda u stanju da poštujete? A šta su onda u stanju Albanci da poštuju?